insisht me kom faktin ti që funksionojnë shumë komedit. Do thua është një gjithë botër. E, okej. Okay. Dhe gjithë tani, ky është një popull me halë shumë o Aldo. Të të bëj një krasim. Kejtë e vlajë, si mos funksionojnë komedit. Po halë ka shdo popull. Do të shdoj tjetëri të harohet. A, po, dhe gjo. Halë ka shdo popull. E di vla, po, që të bësh tragedin dhe të arish në katarsis të publikut, pasi mbaron tragedia, më falë, po, do... E qartë. E kupton, e... Këto historirat që ky vrau këtë, brenda familjes. Po. Ky me kafkën e tjatit që me e jëma etj etj. Hamleti. Këto i shohin lajme për ditë vëlla. Kush? Ja. Ne këtu. Jo, janë vrasje banale ato. Banale. Në Itali, në Greqi, në Danimarka. Mendoj se Shqipëria ka më shumë vrasje se në Itali. Jo. Jo më shumë si numër. Po nuk promovohen kaq shumë lajme. Nëse do të shifte në teatr, mbase nuk do të përsëritej në jetë. Ndoshta mund të jetë. Dakor, pra, megjithëse nuk e shohin në teatr, ka nevojën ta realizojnë në jetë.